me Florianën është shumë e mirë. Kemi para shumë të njëjtin rrugëtim, televizion, motin edhe gjitha këto të tjera së bashku. Është shumë e mirë, shumë korrekt. E kam hasur, nuk së fundi më na garanton të takohemi më shpesh në bazë ose në Partinë Demokratike, por është një raport korrekt, është një raport korrekt.